Miqtë dashur, ju përshëndes edhe sot jashtë dyerve të shtëpisë emisionit në shtëpinë tonë, por kam ardhur në shtëpinë e Laurelit. Mirë se të gjeta Laurelit. Kënaqësi që kam ardhur në ambientin tënd të punës. Kënaqësia gjithë ime. Ktu kalon orë të tëra të ditës apo jo? Po, shumë orë, shumë orë. Dhe na bën gjëra shumë të mira. Po shpresoj. Edhe sot kemë menduar receta shumë të shijshme me shumë vlera, sho të paktë nga ingredientët, le ta shpjegojmë për publikun. Çfarë do ta gatosh? Po, sot kam menduar që të bëj një sallat me kakalec, salmon dhe avokado. Ja, me gjitha të mirat. Sallata është sallat e freskët kopshti. Duket. Pasi kemi përdorë ingredientet nga që është pranverë, do më të tani gjithë ingredientet shumë janë të freskët. Shumë kemi repën, kemi fileton e portokallit, frutat e pyllit, kemi ricotta ose gjizën, pa krip, kemi një krosim buke, do më të një buke thekur, avokadon, karkalecin, salmonin që kemi marinuar për para, është bërë një marinim gjatë. Si e kemi marinuar, në e tërgo pa? E ka marinuar me hudër, soja, mjalt, krip, piper. Sa për para duhet të bëjmë? I ka pak rrumë, po të pak të në 8 vjetor për para. 8 vjetor për para, që që një ditë para duhet marinuar salmoni? Pas edhe kemi edhe tomate që si që janë bio, që janë daterinit të zezën dhe janë shumë të ëmbla, daterinit që janë edhe të zezën dhe të kuqe. E në bëjtë bukur salatën, apo jo, se besë ju shefat me ndoni edhe që pjata të duket bukur, që të në hapë të rekse. Duhet të në ekulibër me gjyra, tjetë edhe që të kapit dhe me thëmë pamin. Êshtë një kjo nga salatat më të veçanta? Kjo është një salat, po, kjo është një nga salatat që më prezentojnë shumë dhe jam krenar sepse e konsumojnë shumë, e konsumojnë shumë. Edhe kam 3 vjetë që mund themi që e kam në treg dhe hesën gjëndë. E bën kështu me së mbyllur, besoj. Mirë, Laurel, nisëm me njerë nga puna për të treguar hapas hapje dhe për gjithë miqtë e misodin në shtëpin tonë, si ta gatuan edhe në kushtet e shtëpis, sepse të gjithë ingredientet janë ingredient që i gjemi aftlete edhe në tregë, që nisëm me njerë me procedura dhe i shpjegojmë hapas hapje. E nisëm me kakalecin dhe salmonin që duan një pjekje të shpejt. Shumë të shpejt që neve të përpijemi që të lënë të gjitha vlerat ushqyese brenda dhe mos ta thahet mishi kakalecit dhe i salmonit. Me vaj ullirje apo jo? Vaj ullirje e kësa vigje. Nuk duhet që të arrijë temperaturë shumë të lartë vaj ullirje, që dhe pasen nga bëjë produktin. Për të mos e humbur vlerat edhe vaj të ullirët? Salmonin e vendos ka anë e lëkurës, sepse mua më duhet një lëkurë krokante, do më të që tjetë lëkurë e fortë. Dhe mund t'i vendosim të gjithë një herë, apo jo për t'i bërë? Ishte pa krip. I dham një skuqit të shpejt dhe si e shini janë gati. Ja, pra na e mbërë dhe karkalecat dhe shoj që salmoni vetëm nga ana e lëkurës, apo jo? Nga ana e lëkurës, po që të nëri lëkurës sa më krokante. Tani i japim një pjekje në furë 2-3 minuta maksimum. A, do t'a kalem edhe në furë, pra. Salmonin po, kurse karkalecat janë gati. Ta marrëm t'a qënë në furë? Falem dhe. Dërko që bëhet salmoni? Po, për pak minuta. Po, fillim salatën. Dhe kemi zjedhë një salat të freskët, apo jo? Të freskët, po, pa tjetër. Duket që në sy. Pa tjetër të freskët. Të cilën, si gjithmon, endaj me duar, ose unë për vlerët, apo jo? Po. Salatën edhe kemi zjedhur, salat jeshile, lolo rosso dhe riqa që shuhet. Pra kemi një kombinim, apo jo? Një kombinim salatës, po. Dhe shosh edhe mënyrën se si i vendosë. Po, po, duhet pa tjetër me rrë. Duhet pa tjetër, duket një lule e bukur. Pasaj përdojmë dhe gjethet e panxarit. Se kam vlera ushqimore. Se cilat konsumohen njësoj salatë? Njësoj salatë. Pasaj përdojmë dhe gjethet e repës. Të cilat gjithashtu janë të konsumuesh, ma apo jam? Po, janë shumë mirë dhe kanë shumë vlera ushqyese. Pra dhe vlerat në këtë rast të repës duhen konsumuar si salatë, thot Laureli. Dhe tani jemi tek domatet. Tek domatet. Që gjithashtu i kemi dy ngjyrëshe. Dy ngjyrëshe. Dhe besoj që në marrjen e produkteve bëhet përzgjedhja e ngjyrës, që të kesh këtë larmishmëri. Patjetër kemi larmishmërinë tonë në pjatë. Por, në rastin konkret, kemi dhe një domate me një shije të veçantë, jo të zakonshme. Pak më të ëmbël, ëh, se të tjerë. Është pak më ëmbël, po. Dhe duhet patjetër për këtë sallatë që mos ta hanoj nga afta, sepse gati të gjitha produktet është kakalesi që është i ëmbël, salmoni është i ëmbël, avokado vjen pak e ëmbël, kështu që na rrin në sintoni. Kështu që nuk duhet i bëni me domatet e zakonshme. Ky është një detaj për këtë sallatë që ka një emër. Unë quhet nga anglisht salmon shrimps. Ose salmon dhe kakalec. Po, se këto janë dy produktet kryesore. Dhe ndërkohë, filloj me këtë kombinimin e shijeve. Po, vendose frutat e pyllit.
Dhe në këtë rast kemi boronicën dhe manaferrën, apo jo? Të cilat përshtatim me këtë lloj sallate dhe... Një kombinim i disë të ëmblës, të aftës, diçka e mesme. Diçka e mesme. Kjo sallatë përbëhet kaq e bukur, Laurel, sa të vjen keq ta prekësh, ta konsumosh. Tani... Avokado. Avokado. Avokado duhet jetë pa tjetër i bërë. Tjetë pra i butë. I butë. Dhe vendosëm kështu avokado. Vendosëm kështu, pa. Së avokado. Kemi krosinën e bukës, sepse për salatën të duhet që rusja buka. Dhe me rikotën në të rast. Dhe shën nga të salata, jo thjeshtë ata apo reksin, për ata për shumë që janë me regjim ushqimor, mund të ngopen, apo jo? Mund të konsiderohet të si një vak, me që se vlerat ti ka të gjitha. Dhe me pak vaj ulliri. Pak vaj ulliri e kësa vijgjë. Kjo të ngopë vërtet, me dozë dhe apresë është kështu në kubik të vijgjë, po kështu është një vak i mirë fjellë. Të njerë dhe momentit... Unë po shkoj të shoh pak salmoni. Laurelu në mora salmonit, anë i ti shikoj nësë është bërë sa të zhduhe. Perfekt, është. Perfekt, ja. E kujtë e se digjesh? Dhe ja, po thuaj se kemi bërë punën më të madhe. Po thuaj se kemi bërë, po thuaj se më bërë. Pra, unë jo rastësisht, thash që kjo është një vakt i mirëfillt, jo thjesht një salat për të hapur oreksin, sepse shohim që masën e produkteve kemi të konsideruashme, apo jo? Po. Edhe të vlerave gjithashtu. Është një pjatë unike, do më të nështë pjatë që mund të konsiderohet nga antipasi dhe i tek pjata kryesore. Dhe, e kemi gati? E kemi gati. Do i vendosim vetëm një vinegret që kam bërë, që është vaj kri, pak mostard, limone dhe kaqë. Kjo je pa të aftësin, apo jo? Aftësin, që të duhet atyre për avokadun dhe për salmonin. Po, pra me qësë. Për mjetë ëmblës, salatës edhe të kripurës që është ricota. E hedhim pra për ta bërë gati. Dhe salata është gati. Është gati dhe mua më nga shpunë kuriositetin se konsumohet. Hajt më parë buka, pas taj salmon, ha? Merit buka dhe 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 salata, pas taj që fillon dhe nga dhe fillon dhe buka. Andaj, me shumë të drejt, një vakt fantastik. Sidomos ju që në këtë periut të viti doni të arrini ato linjat perfekte, një sugjerim i til nga shef Laureli ishte perfekt. Dhe tani jemi gati të gatuajmë atë recetën që na ngop, në vitë gjitha vlera ti ka me shumë merak, Laureli. Një risotto me disa ingredient të gjelbër, me një karkalec, apo jo? Pa, me një karkalec. Ma shpjego pak. Tani, kam vendosur që të bëj, për desa jemi në pranverë për herë, të bëj një risotto me bizele, bizele të fresta, dhe me kunglin. Kunglin përdora, kunglin e zi. E pra se duke i se ka stravecë, më pa me pa përshkullë. Jo, jo, është kumë. Dhe kungullin zi e përdora enka, sepse brënda nuk ka shumë fara, ka më të përtullë, që neve në mbanë gjitha të kotuën, gjithë të pjekin e orize, dhe nuk në bëhet... Kemi lullet e kungullit, për lisa përhenë. Lullet që nga duhem për zbukurim? Jo, lullet neve i bëjmë të mbushura, me do t'i mbush me ricota dhe me kakalesë. Seriozisht? Po, e do bëjmë të skuqë. Dhe konsumohet? Dhe konsumohet, dhe shumë përhenë. Sa interesante. Ja, kjo mund t'jet një nga detajet shumë të veçanta të kësa e risotoje. Ka duhet e qepa, që nga përshqit, kjo të qëfar është? Kjo është para pregatita për he, për motiv kohë, para pregatita një vez po shë. Dhe më të është veza e zije në vaj... Shiko, shiko. Në uj me pakusull. Shumë interesante. Nisi me njerë nga puna për të shpeguar hapasapit të gjitha procedurat, do të nisi me lullet. Nisi me lullet. Të shojmë si mund të bëhet e ngrëndshme kësa herë. Kemi, si në recetën precedente, kemi ricotën ose gjizën. Hapet lullja me delikates. Pra ne themi që është e sezone, sepse ndoshta në sezone të tjera këtë lullën nuk e kemi. Edhe këtë lullën e gjenë maksimumi një javë e gjysë. Kështu që ne kemi ka për momentin. Momentin, pa. E mbushim me ricotta. Dhe ja, duhet për të shëduar kështu. Tani, të kalojnë në mjellë dhe pasen në një tempu që kemi bërë ujtë të gazuar, mjellë kripë. Kjo duhet apo jo për të mbajtur të lidhër gjithë kosë do të skuqen.
Interesante, që nga e thjesht në fakt. Po shumë e thjesht, shumë e thjesht. Sepse po mendoj se si do ta bëjmë këtë lule, po që nga shumë. Vetëm se tek pjekja duhet kemi kujdes, sepse nga që është lule duhet të ketë një pjekje sa më të shpejtë, edhe me vajsa më të ngrohtë. Po, me vajsa më të ngrohtë. Kalon në miell. Në tempur. E lidhim mirë, apo jo, që të mos na dalë ricota. Dhe kemi gati për skuqe. Të lutem, ndonë skuqe pak. Dhe na ka ndihmuar kolegja e Laurelit, Stella, faleminderit shumë. E kemi gati, e ka bërë mirë? Po, shumë mirë. Edhe lulën e kumullit e kemi gati. Që do ta përdorim në një moment të dytë. Tani vazhdojmë me procedurën tjetër. Procedojmë me kremin e bizelit dhe të kumullit. Do t'i bëjmë krem pra bizelit. Na duhet qepa patjetër. Pak qep që të jetë në ekuilibër, po që të jetë në ekuilibër që mos ta mbizotroj aroma e qepës. Aroma e qepës. Sa kemi? Nga rrasë nuk e do të përdorim gati 3 qare kungulli, apo jo? Gati 3 qare kungulli, po. Dhe unë duhet të përdor vetëm lëkurën. A, vetëm lëkurën në këtë rast. Ajo i ka vlerat, apo jo dhe shien? Shien dhe vlerat, edhe për më tepër dhe ngjyrën. Po, e harrova këtë detaj, shumë të rëndësishëm. Pra, kjo do t'jetë një risotto në ngjyrë të gjelbër, në ngjyrë të gjelbër, po. Dhe do t'i presim imët gjithashtu? Jo, shumë imët, sepse do t'i grijim pasaj në mikser. Atëhere, vajnë e ullirit. Jo shumë vaj që mos të egzagjone me. Qepën absolutisht nuk duhet që ta djegim, nuk duhet vetëm që të fillojnë të shkrim dhe nga ndalë, se po e dojgjemi jepë atë aromën e rëmë të qepës, kurse neve na duhet vetëm aroma delikate. Quqe? Vëtë për jelën dhe pak ujë, apo jo? Jelën pak ujë, pak ujë. Pak ujë të bluar? Ujë temperaturën dhe ajo në gjithë gjithë shienë e vetë, pa u djegur. Tani. Jemi gati për të herë bizele që ne kemi zije para prakisht. Një zirë shumë të shpejtë, sepse janë bizele e sezonit dhe janë pojën. Janë të fresa dhe lëkurën e kumullit. Dhe duhet i lëmë për pak, apo jo? Sa të zbutën? Maksimumi 7 minute, po. Maksimumi 7 minute. Për herë duke ruajtur vlerat ushqyese se që mos na gjelin ti gan, po ti mbaj bizele brenda që na duhet në krem. Dhe një kosi që ato dhe skushen dhe zien në të njëtë në kohë. Në njëtë në kohë. Ndërkohë që zien bizelit, ne fillojmë me pregatitjen e risotos. Me njëherë, ta shojmë edhe këto procedurë, sepse dhe këtu shëndronë edhe çanta e risotos, apo e Loren, nuk bëhet si pilafi që bëjmë në shtëpi, që e zim para prakisht. Kemi hedhur vaj ulliri. Dhe? Për një racion, në këtë rast, një garuzhë e gjysë. Një garuzhë e gjysë. Që bie 80 gramë. 80 gram. Tani, e përzim që të marri vaj, sepse neve duhet që të pjekim kokën. Dhe orizin që përdojnë është kanaroli, që është oriz për risotto. Tani, shkatë të kaluar në zja. Do të askuqim për pak qaste. Këtu duhet që të rrim, duhet kemi shumë përmëndi që të rrim, të kontrollojmë dhe i sa koka e orizit të bëhet e bardë, do me thonë që të pijqet, që gjithë amidonit në qëndroj brënda në oriz, se pasaj risotto në dalim e krem. Ti e kuptat me sytë lira, po e në momentin që orizit është gati. Pra, i duhet të i shëndrojmë në kokë orizit gjatë periudës së skuqjes. Nuk do t'a lëmë thjesht në zjarë, se kemi pa ujë, kemi vetëm me vajnë e ulliri. Kemi me vajnë e ulliri që të... Dhe zakonisht kërkon në gati 3-4 minuta. 3-4 minuta. Një, kërko kam pak kokë. Po, do pak. Që që të zori zote që nga gatuajt në restorant, kërkon vëmëndje dhe kohën e vetë. Pa tjene. Se duket fare e thjesht kështu, në momentin kër të vjen gati. Atëri, cili shef Stella? E ka marrë ngjyrë. Po, bëhen të bardha kokrës, shikoj. Tani jemi gati për të hedhur ujin. Të ndihmon të duhet garuzhë. Garuzhën. Dhe. Atëherë, siç e shehun, po i hedh vetëm ujin, sepse bizelet do t'i bëj krem dhe do ja shtoj më vonë. Okej. Okay. Kurse nëse doni me një lëng tjetër, domethënë ato ujin e jepim shijen e mishit apo peshut bazë çfarë duhet. Po në këtë rast më duhen bizele që duhet t'i bëj krem. Okej, okay, e lëm pra orizin të zihet aty dhe ne nga ana tjetër shkojmë bëjmë kremin e bizelen apo jo, krem. Kalojmë në një tjetër procedurë.
Tani Selak, kremin e bizeles dhe të kumbut dhe kemi gati. Dhe kemi gati, në gjyrat më të bukur të mundshme. Lullën e kumbut dhe kemi gati, vezën poshe, ruajta një bizele. Do na duhet për dekor? Për dekor, pa. Kemi dhe ato karakalecin aty. Karakalecin, jerdi ralla. Okay. Tani ndërko, si që shumë. Rove, laurel, jo, karakalecin. Risotto po bëhet lehtë. Edhe pak, dhe edhe pak, do, po edhe 5 minuta. Dhe tani, jemi gati për karakalecin, që është i fundit. Me pak vajolirë. Me pak fare vajolirë. E vim direkt karakalecin me tigan të ftohtë, sepse duaj që të marrë një ngjyrë të barabartë në gjithë trupin. Se në qofë se tigani është ngrohtë, në momentin që ne e hedhim, pjesët që prejke më përpara nxihen më shpejt. Kurse kur e vim direkt tigan të ftohtë, merr në mënyrë të barabartë. Pra, këto teknika të vogla bëjnë diferencën apo jo? Patjetër. Në shije, por edhe në sy kur e shohim një produkt të gatuar. Ja, dhe risotto ne kemi. Risotto është gati? Edhe për pak. Edhe për pak. Tani, më ngrojnë vetëm 5 minuta që të mbarojmë risotën. Kështu që ngel kalimi i fundit që unë. Ah, kremin do t'ja hedhim. Patjetër. Patjetër. Që në këtë moment. Që ta marrë edhe shijen edhe kokra brenda, kokra e rizit. Edhe ngjyrën e merr më mirë apo jo? Se tham që në fillim do të jetë një risotto i gjelbër. I gjelbër. Tani është gati për zjen e fundit, që të zihet mirë kokra dhe të nxjerrë të gjitha midonin. Dhe të dalë kremi. Më shumë apo jo? Po, patjetër. Tani. Ndërkohë dhe karkalesin. Edhe karkalesin. Edhe ngjyra është uniforme. Tani pak fare karkalesit. Karkalesin e kemi gati. Me këtë pjekje në veçanë në shtëpi nuk e bëjmë dot kështu. Nuk ja vëmë dot plakë. Megjithatë, vetëm se ngjyrën e kemi siç e dëshiron. Ngjyrën siç e dëshiron. Do të thonë kemi të gjelbërën, portokallin. Edhe nuk është shumë i pjekur apo jo? Nuk është shumë i pjekur. Kjo është e veçanta. Kto duken kështu si aksesor të vegjël, por në prezantimin e pjatës ka një rol shumë të rëndësishëm. Dhe risotto është gati. Nëse e shef, shive, është i lëngshëm. Mjaftueshëm, edhe pak mpikset momentin që merrni edhe në pjatë, kështu që. Kështu që neve tani dhe e lejmë 3 minuta që të nxjerrë gjitha midonët dhe të pushojmë. Ja, ta shohim. Në këtë gjendje kaq të lëngshme, duhet të jetë momenti që e heqim nga zjarri, por kërkon edhe 3 minuta pas për të mpiksur siç duhet para se ta hedhim pra në pjatë. E lejmë që të pushojë dhe fillojmë bëjmë gati për prezantimin e pjatës. Kaluan 3 minuta e shive. Tani është gati risotto. Tani do t'i bëjmë, jo, nuk është gati. Tani mungon pjesa kryesore. Jo, jo, tani është gati nga faza pas 3 minutave, sepse tani fillon arti i vërtet. Fillon arti i vërtet. Do t'i hedhim gjalpë? Do t'i hedhim masat yndyrose, domethënë gjalpin. E ka të nevojshme. Patjetër. Edhe pse ti në fillim i hodhe vaj, apo jo? Po, i hodha pak fare sa për të skuqur. Atëre, gjalp, vaj dhe fillojmë japim kremozitetin. Pra, gjalpi nuk ka nevojë të shkrihet, jo, sepse shkrihet nga nxehtësia e orizit. Tani është momenti për të hedhur granën. Vetëm një kuriozitet, grana nuk është për nuk nevojitet për të lidhur risoton, po është vetëm për të dhënë shije. Vetëm risoton, jo, se kjo është kjo ideja sikur e lidh. Jo. Ajo normalisht e lidh, po neve nuk na duhet, domethënë sosia që të nxjerrim kremozitetin pa grana. E kemi grana të lidhur vetëm prag, që tani. Po, e kemi të lidhur. Por do t'ja hedhim në rastin konkret sepse e kërkon për pak shije. Dhe në fakt qoftë se grana shumë pak. Dhe është gati. Tani është gati. Kemi zgjedhur dorë dhe një pjatë të bukur për ta serviruar me patjetër. Ja, un po t'i largoj pak gjalpin edhe djathtin. Dhe nisim me servirjen. Duke t'i pike një recetë e freskët pranverore dhe vetë nga kolori që i kemi dhënë ndërmjet bizeles edhe lëkurës së kumbullit. Jemi gati që t'i shtojmë elementët kryesor të zbukurimit, por edhe të shijes. Po, tani kemi vezën poshe. Kakalizin. Lullën e kungullit. Dhe? Bizeli, që do t'a vendosim kështu pra. Bizeli. Të gjitha të konsumueshme, pa tjetër. Pa tjetër të gjitha të konsumueshme. Pak, bëj ekstra vigje. Dhe pjata është gati. Një pjatë mrekullueshme, por unë nuk dua ta ndaj dhe sallatën, po shkoj ta marr edhe një herë tjetër dhe ti bashkoj të dyja mrekullitë që ti realizove sot. Dhe ja, sallata fantastike. Do me thënë,
Nëse të duhet të zgjedhësh midis të dyjave, do të ishte e pamundur. Janë të dyja të parezistueshme dhe të gjitha të gatuara në mënyrën më të mirë të mundshme. Të komplimentoj. Faleminderit. Dhe faleminderit shumë që na pritet sot, na dedikove nga koha jote. Faleminderit juve që erdhët dhe shpresojmë sa më shpejt të shihemi. Patjetër, me shumë kënaqësi uroj edhe për miqtan të emisionit në shtëpinë tonë të a kenë shijuar të gjithë këtë eksperiencë të bukur me Laurele, edhe pse u gatuani në kushtet e shtëpisë, të keni mësuar nga më i miri. Vazhdoni të qëndroni me emisionin në shtëpinë tonë, shkojmë pak në publicitet.